Gjendja me përmbytje tek xhamia e plumbit është thuajse e njëjta me 10 ditë më parë. Me 29 tor, kur ranë reshjet e dendura në rajonin e Shkodrës dhe vërshuan lumenjt. Nga ajo ditë deri sot këtu nuk është punuar. Gjithçka është pezulluar, ndërkohë që edhe disa nga makineritë akoma ndodhen nën pushtetin e ujit. Sipas drejtuesve të punimeve, dëmet e konsideruara nga përmbytjet janë të mëdha, sa përmenden edhe për llogaritje që arrin mbi 1 milion dollar. Projekti për rikonstruksionin e xhamisë së plumbit bazohet mbi një marrëveshje të Ministrisë së Kulturës së Shqipërisë me homologën e saj në Turqi. Ky projekt konsiston si në mbrojtjen e xhamisë nga përmbytjet, ashtu edhe në rikonstruksionin e mjediseve të brendshme e kthimin në identitet. Kjo konsiderohet shumë e rëndësishme pasi është një objekt mbi 250 vjeçar dhe monument i kategorisë së parë. Objektet të tilla shfrytëzohen edhe për turizmin historik e kulturor, ndaj edhe kërkohen kujdes të veçantë në restaurimin e tyre për të ruajtur sa më mirë originalitetin e çdo detaji apo segmenti. Sipas afatit, rikonstruksioni i xhamisë së plumbit duhet të përfundojë në verën e vitit të ardhshëm, por në gjendjen e krijuar nga përmbytjet dhe zgjatjen e qëndrimit të ujit në mjediset e saj, bën që edhe afati i dorëzimit të shtyhet me disa muaj të tjerë. Në situatën e sotme, duke qartë se duhet të kalojnë edhe disa ditë që mjedisi të bëhet për punë, pasi në kushtet kur lartësia ujit është rreth 2 metër, kuptohet që nuk mund të punohet.